Kryetari i Partisë Demokratike konsideroi projekt buxhetin e fundit të 4 viteve të qeverisë Rama si parathënien e largimit të saj. Është një simptom e fundit e një regjimi të izoluar nga realiteti e të ndarë me një hendek të madh nga populli, deklaroi Basha për gazetarët pas diskutimeve dhe ndarjes së detyrave për seancën e sejntës në mbledhjen e grupit parlamentar. Erdhin pushtet me premtimin se 97% e shqiptarëve do paguanin më pak taksa. Ju mori shqiptarëve në këto 3 vite në total 1.5 miliard dollar më shumë duke i urritur taksat. Jo duke përmirësuar mbledhjen e taksave, por duke i urritur taksat. Një prej tyre që po ngjall pa kënaqësi është taksa e gazit. E ka arritur për të shërbyer interesit publik? Jo. E ka arritur sepse ndërkohë që qytetarët po konvertojnë makinat e tyre nga nafta apo benzina në gaz, sepse gazi është më i lirë, ky do të mbrojë klientët e tij. E ndërsa shpenzime qeveritare llogariten në 80 milion dollar më shumë për vitin që vjen, rritja e pagave dhe pensioneve parashikuar të ndodhë në prill, praktikisht sipas Lulzim Bashës nuk rezulton të ndikojë në buxhetet e pensioneve apo rrogtarëve të shtetit. Në total, një pensionist shqiptar do ketë fuqi blerës 7% më të vogël se 3 vite më parë. 15% më të vogël do ta ketë shqiptari mesatar. Fuqin blerëse që varet nga pagat shtetërore. Shtresat nevojë s'marrin asnjë qindark. 45% e shqiptarëve jetojnë nën 5 dollarë në ditë. Asnjë qindark më shumë buxhetin e Edi Ramës për vitin e ardhshëm. Basha akuzoi kryeministrin Rama se kërkon të shesë si fajtor për dështimin e tij, opozitën dhe ndërkombëtarët. Por është autopsia finale e një regjimi kleptokrat, hajdutësh, të korruptuarish dhe kriminalësh që erdhin në pushtet me premtime të mëdha dhe që sot jo vetëm s'ka realizuar asnjë premtim, por e ka zhytur Shqipërinë në mirim thellë, në korrupsion, në drogë dhe në krim. Ka mbyllur dyert e integrimit evropian të Shqipërisë dhe njësoj si paraardhësit e vet biologjik dhe politik, fajn tani e gjen tek armiqt imagjinar të brendshëm e të jashtëm. Partia Demokratike nuk ka bërë amendamente këtë vit për buxhetin apo paketën fiskale, por ajo prej muajsh ka shpalosur piketat kryesore të programit ekonomik, me të cilin premton të qeverisë shqiptarët nëse vjen në pushtet vitin që vjen. Ne do të ulim taksat. Ne do të japim Shqipërisë taksën e shesht 9%, TVSH-n 15%. Asnjë lek i qeverisë time nuk do të shkojë për palma, për luks, për ekspozita. Nuk do të shkojë te 11 miqtë të Lulzim Bashës. Prioritet do të jenë shtresat nevojë.